lajmitrisht ndahet nga jeta publicisti njohur shqiptar. Kostaj Zoza, një publicist i njohur për penën e tij të veçantë gjatë këtyre 30 viteve, ka ndruar jetë ditën e sotme. Lajmin e trish për ndarje nga jeta të Zoza se ka bërë me dje historiani Kastrio Dervishi. Lam të mirë Kostaj Zoza, që prej ditës e sotme nuk është më midis nesh një prej penave më interesante të këtyre 30 vjetve, publicist krejt i veçantë në lojnë e vetë. Eruditi Kristaj Zoj Zoza, 1931-2020, qysh në moshë të vogël përjetoi vdekjen e vllajt, internimin dhe burgosjen e babait. Përjetësisht, antikomunist i vendosur, i qartë dhe i lexuar, Kostaqi ka qenë për mua modeli i njeriut shembullor, tek i cili kishte gjithmonë çfarë të mësoje, do të na mungosh Koçi.